para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Avokatja Fehmije Gashi ka deklaruar se policia e Kosovës ka qenë dijeni që Naim Murseli ka porositur rastin e bashkëshortes para se të kryejë varrimin në fshatin Cernjan të Gjakovës. Mirpo Gashi tha se në mënyrë që të respektohej ceremonia e varrimit të sëndierës, prokuroria ishte urdhëruar që arrestimi i Murselit të kryhej më pas. Mos e harrojmë që tani me teknologjia informative është më avancuar. Kohët e fundit ka qenë kamerat, antenat. Është teknologji shumë e sofistikuar. Ata i kanë kapur ato indicet e para. Mandej i kanë quar deri tek arrestimi i plavës, personi i cili e ka ekzekutuar të ndjerën, dhe mandej ai e ka pranuar në tërsi. Policia veç ka qenë dijeni dhe në bashkëpunim me prokurorën para se të bëjë varrimi të ndjerës në fshatin e bashkëshortit të saj. Mirpo ka qenë urdhëri i prokurorisë që derisa të kryhet varrimi të mos ndodhë arrestimi në mënyrë që të respektohet ceremonia e varrimit. Por hetuesit kompetentë të cilët kanë planifikuar arrestimin kanë qenë pjesë e varrimit, deklaroi Gashi.